أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Allah Taala ka Allahu i madhërisëm na bëri një mirësi shumë të madhe që përmes bekimit të tij neve na dha mundësi ta pranonim Hazrat Mesihun e premtuar alayhi salatu wassalam. Na dha mundësi të pranonim shërbëtorin e vërtet të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, të cilin vet profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam ju drejtua me fjalët Mehdiu ynë. Këto fjalë tregojnë dashuri dhe afrimitet me të. Pra që i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam i tha yni, Mesihu ynë, Mehdiu ynë. Dhe këto janë pozita të shumë të larta që i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam i ka dhënë Imam Mehdiut dhe Mesihut premtuar alayhi salatu wassalam. Aty ku ne në literaturën e Mesihut premtuar alayhi salatu wassalam shikojmë, lexojmë se si ai provon me argumente se Islami është feja më e pastër dhe triumfuese, dhe duke ju përgjigjur akuzave të kundërshtarëve provon se Islami është feja më e pastër, feja e Zotit. Nga një tjetër tregon që sot nëse ka ndonjë fe të pastër e cila shpëton njeriu nga mëkatet, atëherë është vetëm Islami. Dhe nga ana tjetër Mesihu premtuar alayhi salatu wassalam na ka lënë plot fjalime, shkrime që janë si fener për ne në çdo hap që hedhim në jetën e kësaj bote. Ai me shumë dhimbje u drejtua antarëve të tij, duke u bërë thirrje që ta përmbushin detyrën e bejtit dhe të bëhen antar të denjit të këtij xhamati. Edhe këtë gjë ne duhet ta kemi parasysh gjithmonë. Edhe pikërisht kjo është mjet i edukimit ton, pra fjalët e Mesihut premtuar alayhi salam. Është pikërisht ky mjeti, pra fjalët e Mesihut premtuar alayhi salam janë mjet përmes të cilit ne do të arrijmë kuptimin e besimit. Është pikërisht ky mjeti përmes të cilit ne do të arrijmë rrugët e pëlqimit të Zotit. Pikërisht përmes këtij mjeti
ne do të zbulojmë sekrete të pafundme të Kuranit famlart, edhe është pikërisht ky mjet me të cilin ne mund ta kuptojmë pozitën e lartë të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, dhe është pikërisht ky mjet përmes të cilit ne mund ta përmirësojmë bindjen tonë, dhe është pikërisht ky mjet përmes të cilit ne mund të sjellim përmirësime në veprat tona. Do të ishte një fatkeqësi e madhe nëse ne nuk do të përfitonim nga ky sesar, pavarësisht se e kemi. Hazrat Mesihu premtuar alayhi salatu wassalam në fjalët e tij, në fjalët e Mesihut premtuar alayhi salatu wassalam, fuqia dhe forca tërheqëse gjendet nuk gjendet diku tjetër, dhe pikërisht kështu duhet të ndodhte, sepse ai është pikërisht imami i kohës, të cilin Allahu i Madhërisëm dërgoi në shërbim të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam në kohën e ringjalljes së Islamit. Në këtë kohë që njeriu t'i afrohet Zotit të Madhërisëm. Prandaj është detyra jon që ne deklaratën që bëjmë se kemi pranuar, kemi bërë bejtin e Mesihut premtuar alayhi salatu wassalam, është detyra jon që ne të lexojmë fjalët e tij, t'i dëgjojmë dhe të veprojmë në bazë të tyre. Ne të sjellim gjendjen tonë në atë nivel aty ku Mesihu premtuar alayhi salatu wassalam dëshironte të na shikonte. Sot do t'ju sjell disa nga thënjet e tij, të cilat përbëjnë një kod jetese për ne, dhe ku Mesihu premtuar alayhi salatu wassalam tregoi se si duhet të jetë standardi i një ahmediani, e sidomos në këtë kohë kur bota është bërë materialiste. Këto fjalë kanë rëndësinë akoma më të madhe në këtë kohë kur disa prej nesh kanë anuar më shumë nga bota dhe nuk i japin siç duhet rëndësi besimit. Për nga bindjet ne e quajmë veten muslimanët ahmedian, por kemi akoma plot dobësi në veprat, në dritën e këtyre fjalimeve, këtyre thënieve të Mesihut premtuar alayhi salatu wassalam. Çdo kush nga ne mund të bëjë një analizë se ku jemi dhe ku duhet të jemi. Çfarë është takva? Cili është kriteri i takvas? Çfarë është mirësia? Cili është standardi i mirësisë? Cilat janë përgjegjësitë tona në lidhje me këtë? Në një vend Hazrat Mesihu premtuar alayhi salatu wassalam thot: takvaja e vërtet, pra druajtja ndaj Allahut, ajo që sjell pëlqimin e Zotit, Allahu i Madhërisëm na kërkon vazhdimisht që ta arrijmë atë, duke thënë: ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, o ju që besuat, kini druajtjen e Allahut, kini takvan e Allahut. Dhe në një ajet tjetër tha: inna Allaha ma'al ladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun. Pra Allahu është me ata të cilët kanë takva dhe që janë mirëbërës. Mesihu premtuar Islam thot takva do të thot të shmangesh likësisë së keqes, ndërsa muhsinun janë ata që bëjnë vepra të mira. Pra Zoti i Madhërisëm na kërkon që ne të mos mjaftohemi vetëm duke u shmangur nga të këqijat, por edhe të bëjmë mirësi. Dhe mandej tha: lilladhina ahsanul husna, që ata nuk bëjnë thjesht mirësi, por bëjnë mirësi duke i zbukuruar ato. Mesihu premtuar Islam thot se kjo Zoti i Madhërisëm këtë më ka dërguar si shpallje vazhdimisht, që inna Allaha ma'al ladhina ittaqaw wal ladhina hum muhsinun, që Allahu është me ata që kanë takva dhe që janë mirëbërës. Dhe kaq shumë më ka dërguar këtë shpallje sa që unë nuk e numëroj dot.
një Zot e di, ndoshta më shumë se 2000 herë. Edhe kjo ndodhi kështu sepse në mënyrë që antarët e xhamatit ta kuptojnë se nuk duhet të krenohen se vetëm e kemi pranuar xhamatin. Këto janë thjesht mendime prej qefi. Shoqërimi me Allahun dhe ndihma e tij do të vinë atëherë kur do të kemi takvan e vërtet, edhe kur do të kemi bashkë me takvan edhe mirësinë. Pra, nuk duhet të mbureni vetëm me kaq që nuk bëni zina, nuk bëni kurvëri, nuk keni vrarë dikë, nuk keni vjedhur. Këto nuk janë standarde për të mburur. Nuk kanë asnjë vlerë që nëse ju thjesht ruheni nga gjërat e këqija, sepse ata që ruhen nga gjërat e këqija e dinë vetë se po të vjedhin do t'i kap ligji, do t'i fus në burg. Mesiu premtues Islam vion pranë Zotit të Madhërisëm. Islami nuk është kjo që thjesht të tërhiqesh nga e keqja. Madje derisa duke i braktisur ligësit, nuk përvetëson mirësit. Nuk mund të kesh një jetë shpirtërore. Mirësit janë si ushqim. Ashtu siç një njeri nuk mund të mbijetojë pa ushqim, në të njëjtën mënyrë, shpirti ynë nuk mund të mbijetojë pa mirësi. Prandaj, hiqni dorë nga ligësit edhe bëni mirësit, atëherë do të keni një jetë shpirtërore. Disa ligësi sa shumë ndikojnë tek jeta e njeriut, që njeriu as nuk e kupton, nuk e ndjen, por vjen një kohë kur pikërisht për shkak të tyre ai vjen në ndëshkimin e Allahut. Në lidhje me këtë, Hazrat Mesiu premtuar selam thot që disa ligësi janë të mëdha, të gënjesh, të tradhtosh, të bësh kurvëri, të japësh dëshminë e rreme, të bësh shirk, të dëmtosh të tjerët. Por disa ligësi janë shumë të imta, aq sa që njeriu përfshihet në to dhe as nuk e kupton se po i bën ato mëkate. Nga i ri plaket, por prap nuk i kupton se ai është duke i bërë ato ligësi. Kaq të imta janë ato. Për shembull, Mesiu premtues Islam jep shembull që një njeri mund të ketë shprehi për të treguar dobësitë e tjetrit. Ankohet se filani ka thënë kështu, filani ka thënë ashtu. Njerëzit e tillë mendojnë se këto janë ligësi të vogla. Ndërkohë, Kurani famëlar këto i ka quajtur shumë të rënda. Pra, të ankohesh për gjëra të vogla, të flasësh brapa krahëve e tjera. Edhe Kurani famëlar i ka quajtur të rënda këto gjëra. Prandaj tha: "A yuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan?" Pra, Zoti i Madhërisëm mbetet i pakënaqur nga këto gjëra, sepse ai nuk do që robi i tij të thotë një fjalë që poshtron vllajin e tij në besim, dhe thotë që kjo është aq e rëndë sa që pra personi që bën këtë gjë, sikur të ketë ngrënë mishin e vllajit të tij të vdekur. Dhe një veprim i tillë shkakton dëm vllajit të tij, sepse këto fjalë patjetër i sjellin dëm. Përhapen mendime të këqija, përhapen paragjykime, fillojnë përgojime, dhe njeriu që i bën këto gjëra arrin në një fazë që edhe fillon ta dëmtojë atë. Prandaj Mesiu premtues Islam thotë që të thuash ndonjë fjalë e cila poshtron ose
qënderon vëllain tjetër është një intrig. Edhe gjitha këto gjëra janë të dënueshme pranë Allahut. Po ashtu edhe do ligësi të tjera siç është kopratësia, zemërimi. Gjitha këto janë të fshehta. Prandaj faza e parë është që njeriu të heqë dorë nga të gjitha këto mëkate që janë të lidhur qoftë me syt, qoftë me veshët, qoftë me duart dhe qoftë me këmbët. Dhe gjithnjë të bëj një analizë nëse ruhet prej këtyre apo jo. Dhe prandaj Allahu i Madhërisëm thot: "Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula." Do të thënë, për atë që ti nuk ke dijeni, mos ndjek kot më kot, sepse veshët, zemra dhe çdo gjymtyr, çdo organ do të merret në pyetje. Pra pas vdekjes, kur do të jemi përpara Allahut, ne do të japim llogari për këto gjëra. Shumë nga mëkatet përhapen vetëm për shkak të paragjykimeve. Nëse thjesht e përhapim një paragjykim pa e hulumtuar, është pikërisht kjo që Zoti i Madhërisëm na ndalon këtu që thot mos ndiq diçka për të cilën ti nuk e dijeni. Kjo është shumë e rëndë. Pra derisa nuk je i vetëdijshëm, derisa nuk i ke parë vetë, derisa nuk ke një argument të fuqishëm, mos se ushqej në zemër atë ligësi ose atë fjalë që është në dëm të vllait tjetër. Nëse këto paragjykime largohen, më shumë se gjysma e çrregullimeve, e sherreve mes nesh largohen, do të krijohet një bashkësi, një unitet. Edhe në këtë botë shikojmë që shumë njerëz ndeshkohen vetëm për shkak të një fjale që thonë, sepse pas hulumtimit del se është e rreme, nuk është e vërtet. Prandaj është më mirë që të tërhiqet dhe të shmanget nga paragjykimi, ose nëse dëshiron patjetër ta thot diçka, atëherë duhet të hetojë, duhet të hulumtojë. Njeriu është i dobët dhe disa mendime i vinë në zemër, por Zoti i Madhërisëm nuk e ndeshkon atë vetëm për shkak të ardhjes së këtyre mendimeve, derisa ai nuk vepron sipas tyre. Pra Allahu i Madhërisëm nuk e ka probin vetëm për shkak të mendimeve, por për shkak të veprimeve që ai i bën duke u nisur nga mendimet. Në lidhje me këtë, se si Allahu i Madhërisëm e ndeshkon, Mesiu premtuar Islam thot: mendimet që i vinë në zemër edhe kalojnë, njeriu nuk ndoshkohet për to. Për shembull, dikush mendon që të ketë pasurinë e filanit. Kjo padyshim është një lloj lakmie, por kjo është thjesht një mendim që papritmas vjen vetvetiu dhe nëse kalon, njeriu nuk ndeshkohet për këtë. Por nëse ai e ushqen këtë mendim edhe vendos që do të bëj diçka që ta arrijë atë pasuri, ose që i vjen mendim që kaq e kam për të paguar taksën, por ja kështu të paksoj që të kursoj diçka edhe të vjedh nga kjo taks, kjo është mëkat. Pra, përmes taksës që duhet ta paguante, nuk e ka paguar dhe dëmton shtetin. Edhe nuk e ka thënë të vërtetën. Ose duke treguar të ardhura të ulta, nuk e ka dhënë detyrimin e kontributeve në çandat, pra ka bërë mëkat. Ka plot njerëz të cilët duke bërë tradhti qoftë ndaj shtetit, qoftë ndaj xhamatit, duke treguar të ardhura të ulta, vjen një kohë që Zoti i Madhërisëm pikërisht ato të ardhura u sjell realisht
pra u ul të ardhurat. Thot Mesiu sallallahu alaihi wasallam që këto gjëra janë të ndëshkueshme kur njeriu vendos për mendimet e gabuara që i vijnë dhe planifikon për të realizuar ato, atëherë ai ndëshkohet në botën e materiale. Njerëzit kur kanë këto mendime fillojnë të planifikojnë, fillojnë të bëjnë skema dhe Mesiu premtues sallallahu alaihi wasallam thotë se atëherë ai bëhet i ndëshkueshëm. Dhe këto janë mëkate që njerëzit shumë pak i përfillin dhe pikërisht këto i sjellin shkatrim njeriu. Ndërsa nga mëkatet e mëdha shumica e njerëzve ruhen, shumë njerëz mund të jenë në botë, të cilët asnjëherë nuk kanë vrarë dikë, nuk kanë vjedhur, nuk kanë rrëmbyer dikë, edhe nuk kanë zhvatur dikë, edhe ka edhe shumë mëkat tjera të mëdha nuk i kanë bërë. Por pyetja është se sa veta janë që nuk janë ankuar kot, që nuk e kanë përgojuar dikë, që nuk e kanë paragjykuar dikë, ose që nuk e kanë fyer dikë, nuk e kanë sjell një dëm emocional, ose nuk kanë gënyer, nuk kanë thënë një gënjeshtër të vogël, pra edhe gënjeshtra ka shumë deg. Dhe Allahu i Madhreshëm thotë se besimtari duhet të jetë kaq i vërtetë sa që çdo mendim, çdo gjë duhet të jetë e vërtetë. Dhe Mesiu premtues sallallahu alaihi wasallam thotë që mendimet e tilla që i linden në zemër nuk duhet të rënjosen. Dhe Mesiu premtues sallallahu alaihi wasallam thotë se unë mund të them me bindje që shumë pak do të jenë njerëz, shumë pak mund të jenë njerëz të tillë të cilët ruhen edhe nga këto gjëra të vogla, pra që nuk kanë paragjykuar dikë, që nuk janë ankuar për gjëra të kota, që nuk e kanë përgojuar dikë, që të paktën nuk kanë sjell mendime të këqija në zemër. Dhe këto i kanë bërë sepse pra nga këto janë ruajtur sepse i friksojnë Allahut. Përndryshe, plot njerëz mund të gjeni të cilët rëndom gënjejnë në shoqërinë e tyre, rëndom ankohen për gjërat të kota, rëndom i lëndojnë të tjerët me fjalët e tyre. Nëse edhe ne analizojmë shoqërinë tonë, shikojmë që edhe ne përqeshim të tjerët për gjëra të vogla, edhe përgojojmë, edhe për këto arsye krijohen armiqësi. Pra standardi ynë duhet të jetë që ne duhet të ruhemi edhe nga këto gjëra, dhe pikërisht kështu shpresohet nga një besimtar. Pastaj Hazrat Mesiu premtues selam thot, Allahu i Madhreshëm thot se kjo është pikërisht faza e parë që njeriu ta ketë takvan. Thot, unë këtu nuk ju tregoj listën e të gjitha ligësive. Kurani famëlart nga fillimi deri në fund na ka treguar se cilat janë porosi që duhet t'i bëjmë, cilat janë vepra që nuk duhet t'i bëjmë. Besimtari duhet të recitojë, duhet të lexojë Kuranin, duhet të studiojë Kuranin famëlart. Dhe aty në Kuran thot Mesiu sallallahu alaihi wasallam ka 100 deg të ndryshme të porosive që janë përmendura. Shkurt, Zotit nuk i pëlqen që njeriu të përhap çrregullim dhe atij, pra Allahut i pëlqen njëshmëria, uniteti. Atij nuk i pëlqen padrejtësia. Dhe mirë po ai njeri i cili paragjykon dhe krijon mendime të gabuara, ai është armik i unitetit. Ai nuk mund ta sjell unitet në xhamat, në shoqëri. Prandaj ai bëhet pengesë e krijimit të xhamatit. Edhe pikërisht në atë kohë ai bëhet i ndëshkueshëm. Hazrat Mesiu premtuar selam thotë se pikërisht për këtë arsye un kam ardhur si Mesi premtuar që ta krijoj një xhamat, që të krijohet unitet,
që të vi vllazëri mes antarëve të xhamatit në mënyrë që umeti pastaj të bëhet umeti wahida, domethënë umeti i bashkuar i vetëm. Thot në përgjithësi vjet re që shpesh njerëzit kur dëgjojnë fjalët e tilla ndikohen dhe marrin përshtypje të mira, vendosin se do të veprojnë kështu. Pra kur mbahen hutbe, kur mbajmë vaz në xhami, njerëzit ndikohen. Edhe mua më shkruajnë njerëzit që kështu ndodh me ta. Por kur largohen nga takimet e tilla dhe takohen me njerëzit e tyre, me shokët e tyre, kthehen përsëri në gjendjen e tyre të mëparshme dhe i harrojnë tërësisht ato që kanë dëgjuar, ato porositë e mira që kanë dëgjuar. Prandaj gjitha këto gjëra duhen përsëritur vazhdimisht, në mënyrë që përpara se ti harroni, t'ju kujtoj, ne si besimtar duhet t'i mbajmë mend porositë dhe nuk duhet t'i harrojmë. Edhe kjo bëhet atëherë kur takimet që na bëjnë t'i harrojmë këto gjëra, duhet të largohemi nga ato takime. Sepse Mesihu premtuar selam thotë që së pari duhet ta dimë se cila është e keqja, duhet të kemi dijeni për të keqen, po ashtu edhe për të mirën. Pas asaj duhet të kemi kërkesë për të arritur të mirën dhe për të larguar nga e keqja. Derisa, thot Mesihu premtuar selam, derisa njeriu nuk ka dije për një gjë të saktuar, si mund të arrijë atë? Një famulart, prandaj vazhdimisht sjell çështje të ndryshme, i përsërit. Prandaj edhe ju Kur'anin famulart lexojini, studiojini vazhdimisht. Edhe juve ju duhet që të shkruani një listë të veprave të këqija. Edhe më pas me ndihmën e Zotit të Madhërisëm të përpiqeni që të ruheni nga ato. Kjo është faza e parë e takvas, që të ruheni nga të këqijat. Kur ju do të bëni një përpjekje të tillë, atëherë edhe Allahu i Madhërisëm do t'ju jap mundësi. Dhe do t'ju dhurojë pije kamfuri, e cila do t'ju ftohë tundimet tuaja të nefsit. Për kamfurin mjekët thonë që njerëzit i përdorin për t'i ulur emocionet, pra tundimet, dhe kjo përdoret edhe në kuptimin shpirtëror, që kur Allahu i Madhërisëm i jep mundësi një robi që ai të mos hyjë në gjunah, i bie do të thotë që ai Zoti i Madhërisëm i ka dhënë një pije kamfuri, sepse vetëm pas asaj ai bën vetëm të mira. Mesihu premtuar Islam thotë se derisa njeriu nuk gëzon takva, atij Allahu i Madhërisëm nuk e jep këtë pije. Dhe adhurimet dhe lutjet e tij nuk vinë në fazën e pranimit. Për adhurimet, për lutjet, gjëja themelore është që ai të ruhet nga të këqijat dhe të përvetsojë të mirat. Kjo është takva. Dhe pikërisht takva është kushti i pranimit të veprave, sepse Allahu i Madhërisëm thotë inma yataqabbalu Allahu minal muttaqin, që sigurisht Allahu ua pranon atyre që kanë takva, pra adhurimet, veprat, atyre që kanë takva. Kjo është plotësisht e vërtet, që edhe namazi, edhe agjërimi pranohet nga ata të cilët kanë takva. Çfarë do të thotë që atyre u pranohet adhurimi? Mesihu premtuar Islam e sqaron, thotë që të pranohet namazi do të thotë që të kesh ndikimin e namazit në jetën tënde. Dhe derisa ato bekime dhe ndikime nuk lindin, nuk krijohen, namazi është thjesht ulje ngritje. Çfarë dobi ka i namaz dhe agjërim kur në një xhami e kryen edhe puna të xhami fillon të përgojosh dikë. Njerëzit pyesin, nuk e dim se Zoti ka pranuar adhurimin apo namazin ton. Ja, përgjigjja është kjo. Shenja është që pas namazeve duhet të shikojmë se sa shumë ne ruhemi nga mëkatet e mëdha dhe mëkatet e vogla.
A kemi arritur të krijojmë një neveri ndaj mëkateve? A ecim drejt së vërtetës apo jo? Nëse jo, atëherë Mesihu premtuar Islam thotë që ato namaze nuk janë namaze, por janë thjesht ulje ngritje. Pra, Mesihu premtuar sallallahu alaihi wasallam po i rikthehem asaj që thotë që në një xhami fal namazin edhe që nga ajo xhamia filloi të përgojonte dikë, ose bëri një tradhti, ose përhapi disa fjalë që nuk duhet të përhapte. Sidomos përgjegjësit duhet të kenë parasysh që çështjet e xhamatit që atyre u janë thënë me mirëbesim, nuk duhet t'i thonë të tjerëve pa menduar, sepse është porosia e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam që këto çështje kërkojnë amanet. Pra këto janë amanet dhe amaneti nuk duhet t'i jepet dikujt që nuk i takon. Mesihu premtuar Islam thotë se nëse njeriu sulmon dikë me fjalë, krijon zili ndaj dikujt e tjera dhe bëhet xhelos për diçka, atëherë çfarë vlere ka namazi i tij? Ka shumë njerëz të rinj më shkruajnë dhe ata largohen pikërisht për shkak të sjelljes së përgjegjësve, dhe më pas ata largohen edhe nga xhamati, largohen edhe nga Zoti i Madhërisëm. Prandaj namazet e tilla që nuk e largojnë njeriu nga të këqijat, jo vetëm që nuk i bëjnë atij dobi, por sjellin dëm të tjerëve. Prandaj nëse dëshironi të mbani brezat e ardhshëm, atëherë më së pari përgjegjësit, njerëzit e mëdhenj duhet të krijojnë takva në veten e tyre. Ai tha, faza e parë edhe më e vështira është për atë njeri i cili dëshiron të bëhet besimtar, është që ai të shmanget nga gjërat e këqija dhe pikërisht kjo është takva. Në një vend tjetër, Hazrat Mesihu premtuar alayhi salatu wassalam thotë që mbani mend edhe këtë, që takvaja nuk është vetëm që të tërhiqeni nga ligësitë e mëdha, por edhe nga ligësitë më të imta, për shembull përqeshje dhe të ulesh në kuvende ku të tjerët përqeshet për të tjerët, ose të ulesh në kuvende ku fyhet qenia e Zotit të Madhërisëm, ose i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam fyhet. Edhe kjo është shumë e rëndë tek Allahu. Ose thjesht të mos marrësh pjesë, por të jesh i pranishëm në atë mbledhje, është i ndëshkueshëm tek Allahu. Sepse nuk është e drejtë që edhe të dëgjosh në kuvende të tilla, sepse ata që ulen në vende të tilla kanë një sëmundje në zemër. Pse ata ulen në kuvendet e tilla ku fyhet qenia e Zotit Madhërisëm, i dërguari i tij, feja e vërtet? Mesihu premtuar Islam thotë se ai që i dëgjon këto fjalë do të bëjë një ditë ato gjëra. Pra, ata që marrin pjesë, janë aktiv, patjetër që do të ndëshkohen, por thot sepse ata e konsumuan mëkatin, por edhe ata që qëndruan pavarësisht se nuk folën, do të jenë në ndëshkimin të Zotit. Dhe këtë Mesihu premtuar sallallahu alaihi wasallam se këtë pjesë duhet ta mbani mend mirë dhe vazhdimisht studiojini Kur'anin dhe reflektoni. Pra, kjo është porosia e Allahut që ne nëse thjesht qëndrojmë me njerëzit që flasin pa drejtësisht ndaj Islamit, ndaj xhamatit, ndaj Zotit, dhe pavarësisht se nuk flasin ata vetë dhe dëgjojnë, edhe ata janë në ndëshkim të Zotit. Duke sqaruar këtë temë, Mesihu premtuar sallallahu alaihi wasallam thotë që besimtari nuk kënaqet vetëm
duke u tërhequr nga një ligësi. Thot se këtë gjë e bëjnë shumë njerëz edhe të feve të tjera, madje shumica dërmuese nuk janë aktiv në ligësi të mëdha. Ka plot hindu, të krishterë edhe të feve të tjera që nuk vjedhin, nuk gënjejnë, nuk zhvatin borxhin kur marrin dikujt. Janë të sinqertë në marrëdhënie, por Zoti i Madhërisëm thotë që nuk është kjo e vetmja gjë mjaftueshme që Zoti të kënaqet nga ne, por na duhet edhe mirësi të tjera përballë këtyre ligësive. Islami nuk dëshiron që njeriu të mbetet vetëm te ky nivel, por ai dëshiron që pra njeriu të marrë pjesë në të dyja anët, edhe duke u tërhequr nga ligësitë, edhe duke qenë aktiv në mirësi. Mesiu premtues sallallahu alaihi wasallam thot: unë sërish porosit xhamatin tim që ju përparoni në takva dhe në pastërti dhe dëlirësi. Allahu do të jetë me ju. Inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun, thot Allahu, që ai është me ata që kanë takva dhe është me ata që janë mirëbërës. Mesiu premtues Islam thot: mbajni mend mirë, nëse nuk do të arrini takvan dhe nëse nuk do të merrni pjesë mjaftueshëm nga mirësia që Allahu i Madhërisëm dëshiron, atëherë do të jeni ju të para që do të shkatërroheni, sepse ju e keni pranuar të vërtetën dhe më pas praktikisht e keni refuzuar. Do me thënë, keni pranuar imamin e kohës, keni deklaruar që jeni muslimanët më të mirë dhe jeni ndjekës të mirësive, por praktikisht kur nuk ka takva, atëherë ju e keni refuzuar takvan. Prandaj thot, mos u mbështetni vetëm nga kjo dhe mos u mburrni vetëm nga kjo që ju keni bërë betin, derisa nuk e arrini takvan e plot, nuk mund të shpëtoni. Zoti i Madhërisëm nuk është fare fis me dikë dhe ai as nuk bën padrejtësi. Edhe ata që janë kundërshtarët tan janë krijesat e tij, edhe ju jeni krijesat e tij. Vetëm dallimi i bindjes nuk ju shpëton, derisa edhe fjala edhe vepra juaj nuk është njësoj. Pra, bindjet edhe muslimanët e tjerë i kanë që Zoti është i vetëm, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam është vula e profetëve, Kurani i famulart është libri i fundit. Këto janë bindjet që janë njësoj. Por nëse ne kemi ndryshim mes fjalës dhe bindjes son, ajo do të jetë e dëmshme. Prandaj nuk është mjaftueshme që vetëm të jemi musliman, të jemi ahmedian, por duhet që ne duhet të sjellim veten sipas porosive të Zotit dhe të bëhemi besimtar të denj ashtu siç shpreson Zoti i Madhërisëm nga ne. Mesiu premtues Islam thot që Zoti i Madhërisëm dëshiron që ju të tregoni drejtësinë me veprat tuaja, në mënyrë që ai të jetë me ju, pra Zoti të jetë me ju. Mëshirë, virtyt, mirësi dhe vepra të mira, dhemshuri, porulësi. Të gjitha këto virtyte, nëse do të keni të pakta, atëherë unë ju them edhe ju kam thënë më përpara shumë herë që ju do të jeni ju të para që do të shkatërroheni. Thot, Mesiu premtues Islam jep shembullin, shikoni në kohën e Musait alayhis salam kur pasuesit e tij nuk e përmbushin porosin, Zoti i Madhërisëm ata i shkundi, i shkatërroi me një vetëtim. Hazrat Musa alayhis salam ishte i pranishëm aty. Prandaj edhe ju duhet të mendoni, duke thënë që si duhet të japim përparësi besimit mbi botën. Mesiu premtues Islam thotë që ne duhet ta ndjekim shembullin e sahabëve të profetit. Kjo nuk është e lehtë që njeriu ta krijojë pra këtë gjendje, siç e kanë treguar sahabët. Ata u bën të gatshëm për të dhënë edhe jetën në rrugën e Zotit. Prandaj
kjo pra ky nivel nuk është e lehtë. Nëse ne do t'i përngjajmë sahabëve, do të thotë se ne do t'i japim përparësi besimit mbi botën. Kur atyre u është dhënë kjo porosi që jepni jetë në rrugën e besimit, ata më nuk e kthyen kokën pas. Këto ditë unë tregoj jetën e sahabëve, sahabë të ndryshëm, edhe shikojmë ngjarje nga më të ndryshmet, në çfarë mënyre ata sakrifikoheshin, në çfarë mënyre përparonin në takva, cili ishte standardi i tyre i adhurimit. Këto ju përmend që ne të kemi përpara modelin e tyre, për atyre për cilët profeti sallallahu alajhi wasallam tha që ata janë si yje, cilin do të ndiqni, ju do të udhëzoheni. Prandaj sahabët gjithashtu janë model për ne. Mesiu premtues Islam thot, mbajini mend. Ai që pretendon të jetë në xhamatin ton, edhe mirë po në vepra nuk është, ai tek Zoti nuk është në xhamatin ton. Tek Allahu vetëm ai është në xhamatin tim, i cili është i distancuar nga bota. Edhe më pas Mesiu premtues Islam edhe sqaron që le të mos mendoj dikush që ai do të shkatërrohet nga ky mendim. Pra që po nuk e fitova botën, do të shkatërrohem. Në fakt, ai që bëhet i Zotit, Zoti bëhet kujdestari i tij. Allahu i madhrishëm është shumë bujar. Ai njeri që humb diçka në rrugën e tij, sinqerisht ju them të vërtetën, patjetër që do ta gjej atë. Zoti i madhrishëm i do ata njerëzit e tillë, të cilët përmbushin porositë e tij dhe asnjëherë nuk ka ndodhur e as nuk do të ndodhë që Zoti i madhrishëm t'i ketë shkatruar atë dhe fëmijët e tij ose fëmijët e tij, i cili jepet pas Zotit. Bota u shkatërrohet atyre që e lën botën dhe përkulen vetëm pas botës. A nuk është e vërtetë që gjithçka është në dorën e Zotit? Dhe pa atë asnjë çështje nuk e fitoni dot. Asnjë sukses nuk e arrini dot. Dhe asnjë rehati nuk e gëzoni dot. Prandaj mund të keni pasuri, para pafund, por kush mund të thotë që këto pasuri dhe këto para do t'i gëzojnë fëmijët dhe gratë tuaja? Kemi plot shembuj përpara që kur vdes dikush le pasuri dhe fëmijët e shkatërrojnë pasurinë e tyre. Prandaj mendoni mirë edhe krijoni ndryshime të pastra në veten tuaj. Thot, ajo që thuhet me fjalë të mira për xhamatin ose për ahmedianët është vetëm për shkak të mbulimit që Allahu i madhrishëm i bën këtij xhamati, pra na mbulon gabimet, thot Mesiu premtues Islam. Por kur vjen në një sprov, ajo e zhvesh njeriu. Atëherë ajo e nxjerr mëkatin e fshehur dhe ja nxjerr në shesh. Mesiu premtues Islam këtë fjalë ka thënë atë kohë kur antarët e xhamatit kanë pasur një standard të takvas në krahasim me sot, ata kanë pasur takuan shumë të lartë, por Mesiu premtues prap ka pasur shumë dhimbje ndaj antarëve. Nëse shikojmë gjendjen e sotme, mund të bëjmë analizë vetë se cila është gjendja jonë, cila është deklarata jonë, cili është standardi i mirësive tona. Duke treguar se si duhet të jetë besimtari i vërtet, Hazrat Mesiu premtues thot: mbajini mend, tek Zoti vetëm ai është besimtar, i cili i jep përparësi besimit mbi botën, ashtu siç ai e bën gjatë bejtit deklaratën. Nëse ai i jep përparësi botës, atëherë ai e thyen bejtin dhe tek Zoti ai është fajtor. Prandaj mbani mend, derisa njeriu nuk përmirësohet nga vepra, goja është asgjë. Këto janë vetëm fjalët që i merr era. Besimi i vërtet është ai i cili futet në zemër dhe pasqyrohet në vepra. Besimi i vërtet ishte tek Abu Bekri dhe sahabët e tjerë radhiyallahu alehim, të cilët
dhanë edhe jetën për hir të Zotit, edhe nuk u merakosën. Unë gjithmonë mendoj që sa i madh është ai profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, dhe sa i bekuar ishte populli i tij, që nga fuqia bekuese e tij gjitha i popull arriti në gradën më të lartë. Mendoni që deri ku i çoi profeti sallallahu alaihi wasallam ata. Një kohë ishte ajo kur ata pra bonin të gjitha likësit dhe i konsumonin sikur qumshti i nënës. Pra një fëmijë që nuk jeton pa qumshtin e nënës, ashtu edhe ata nuk jetonin pa likësit, vjedhje, pije alkolike, kurvëri dhe çdo gjë tjetër. Por nga edukimi i profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe nga fuqia e tij bekuese, ata sollën ndryshime të tilla që veti i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam dëshmoi që Allahu fi ashabi, domethënë Allahu qëndron tek sahabët e mi. Pra nga dobësia njerëzore ata u bën shfaqja e Allahut. Dhe ata u bën si engjëj për të cilët Allahu thot yefaluna ma yu'marun, që bonin atë që atyre u urdhërohej. Kjo ishte pikërisht gjendja e sahabëve, sepse atyre u ishte larguar dashuria ndaj botës. Hazrat Mesih premtoi sallallahu alaihi wasallam si duhet jetë një ahmedian pasi bën bejtin, tregon në mënyra të ndryshme dhe çfarë lidhje duhet ketë ai me xhamatin dhe më pas me kalifatin, sepse Mesiu premtuesi sallallahu alaihi wasallam ka parashikuar që pas meje do të vi kalifati, edhe na porositi që duhet të jemi të lidhur edhe me kalifatin. Mesiu premtuesi sallallahu alaihi wasallam thotë që dega që nuk mban lidhje me trungun, më në fund vyshket dhe bie. Një njeri që ka besimin e gjallë dhe nuk merakoset për botën, ai e gjen edhe botën. Vetëm ai është i bekuar që i jep përparësi besimit mbi botën, por ai që i jep përparësi botën mbi besimin është si i vdekur, që kur nuk do të gëzojë ndihmën e Allahut. Bejti do t'ju hyjë në punë atëherë kur do të jepni përparësi besimit mbi botën dhe kur do të përpiqeni për të përparuar në këtë drejtim. Bejti është një farë që është mbjell sot. Nëse një bujk mjaftohet vetëm me mbjelljen e farës edhe nuk bën asnjë punë, nuk bën ato detyra që janë të rëndësishme për rritjen e bimëve, pra as nuk lëvron tokën, as nuk i mbron bimët, as nuk i vadit. A mund të shpresoj ai bujk në një frut? Edhe kjo zonë është e bujqësisë. Shumë njerëz që kanë ardhur nga këtu, pra Zuri po flet për këtë vend ku mban fjalimin, dhe thotë se shumë njerëz që kanë ardhur këtu, që kanë kërkuar edhe azil, kanë ardhur nga profesionin e bujqësisë. Pra në vendet e tyre ata kanë pasur profesionin e bujqësisë. Kështu që ju dini shumë mirë këto rregullat e bujqësisë, dhe prandaj ju që keni ardhur këtu, Zoti ju ka sjellë lehtësi, keni gjithë lirinë për të përhapur besimin tuaj dhe për ta praktikuar atë. Prandaj sidomos ata që kanë ardhur nga Pakistani kanë detyrën parsorë që t'i japin përparësi besimit mbi botën dhe të zbatojnë porositë e Allahut të Madhrishëm, të përpiqen maksimalisht për ta realizuar këtë detyrë. Hazrat Mesiu premtuesi Islam thotë që ai që nuk kujdeset siç duhet për kopshtin e vet ose për arën e tij, patjetër që ajo do të shkatërrohet. Ara do t'i lulëzoje atij i cili ndjek të gjitha rregullat. Prandaj edhe ju keni bërë një lloj mbjellje fare, thot Mesiu sallallahu alaihi wasallam atyre që kishin pranuar xhamatin atë ditë. Thot Zoti e di mirë që çfarë fati ka
njeriu, por i bekuar është ai që e ruan këtë farë dhe përpiqet dhe lutet për përparimin e tij. Për shembull, në namazet duhet të keni një ndryshim. Pra duhet të keni një vëmendje në namaz, jo që thjesht keni ndërtuar xhami dhe pas keni mbaruar detyrën. Jo, duhet të përmbushni edhe detyrën e përmbushjes së kësaj xhamie. Pastaj Mesihut sallallahu alajhi wasallam thotë që Hazuri thotë se një porosi shumë të rëndësishme Mesihut sallallahu alajhi wasallam na ka dhënë. Ai thotë tani bota po shkon drejt likësie. Lloj-lloj liksish po përhapen. Gjatë bejtit ju bëni deklaratën që do të jepni përparësi besimit mbi botën. Kjo deklaratë është bërë përpara Zotit, edhe është detyra juaj që ju deri në frymën e fundit të jeni të qëndrueshëm në këtë deklaratë. Por nëse mbani mend, nëse nuk do të jeni të tillë, mbani mend, nëse do të jeni të tillë, atëherë Zoti do t'ju bekojë edhe besimin, edhe botën. Bota është e brisht dhe zemrimi i Allahut vazhdimisht po bie, po shfaqet. Ai që do të jetojë sipas porosive të Zotit, do ta shpëtojë edhe veten, edhe pasurinë, edhe pasardhësit e tij. Mesihu premtues Islam thotë, shikoni, njeriu ha bukë derisa të ngopet. Edhe e njëjta gjë thotë Mesihu premtues Islam që edhe zemrimi i Zotit, pra Mesihu premtues Islam siç thoshte se do të po bie zemrimi i Zotit, edhe ne shikojmë që vetë këta shkencëtar thonë që tërmetet dhe përmbytje që kanë ardhur në 100 vitet e fundit nuk kanë ardhur në shumë shekuj e mëparshëm. Edhe në këto vende ju keni pasur përmbytje për cilat thuhet që kanë qenë më të mëdha se sa që ishin gjatë 500 vitesh e tjera. Çfarë janë këto? Këta njerëzit e kësaj bote nuk e kuptojnë, por ne duhet ta kuptojmë që këto janë shfaqje të zemrimit të Allahut. Mesihu premtues sallallahu alaihi wasallam haptas i ka treguar këto gjëra më përpara, para 100 vitesh. Prandaj ne duhet të jemi të vëmendshëm për ta përmirësuar veten dhe edhe botës duhet i tregojmë që këto katastrofa natyrore nuk janë të vogla. Këto janë të parashikuara që para 100 e ca vitesh dhe njeriu mund të shpëtojë nga këto vetëm nëse i përkushtohet Allahut të Madhërisëm. Nëse nuk do të bëjë një gjë të tillë, atëherë është e pamundur shpëtimi. Gjithashtu edhe luftra vazhdimisht nxiten dhe ngacmohen konflikte. Njeriu bën padrejtësi ndaj dhe mizori ndaj njeriu tjetër. Ne mendojmë që ka ardhur fundi, por Zoti lëshon shumë. Zoti jep shumë lëshim. Kur dhuna do të kalojë cakun në sytë e Allahut, atëherë do të shkatrohen popujt mizor. Dhe atëherë shpëtojnë vetëm ata për cilët vetë Mesihu premtues sallallahu alaihi wasallam ka thënë në 2 vargje, është vetëm zjarr, por nga ky zjarr do të shpëtojë çdo kush që beson në Zotin çuditëbërës, që e do Zotin çuditëbërës sot. Prandaj është shumë e nevojshme që sot ne të kushtojmë vëmendje kësaj pike për ta shpëtuar edhe veten edhe botën. Edhe për këtë të bëjmë përpjekjet maksimale duke përdorur të gjitha aftësitë tona se si të arrijmë Allahun e Madhërisëm. Mesihu premtues Islam thotë, njeriu ha bukë dhe nuk heq dorë derisa të ngopet. Dhe deri atëherë nuk i largohet uria. Nëse ai ha vetëm një grim buke, një thërrim, a mund të shpëtojë nga uria? Kurse si. Nëse ai fut një pikë ujë në fyt, edhe është shumë i etur, ajo pikë e ujit nuk e shpëton. Pavarësisht nga ajo pikë, ai patjetër vdes. Prandaj edhe po gjithashtu thot edhe njeriu që është në sëmundje nuk mund të shpëtojë dot nga sëmundja derisa nuk i përdor, nuk i pin ilaçet e duhura. Thot e njëjta gjë është edhe e besimit, derisa ai nuk e sjell besimin ku ai duhet ta sjell, nuk shpëton dot. Besimi, takva
duhet t'i çojmë këto deri në atë nivel ashtu siç i çojmë bukën, ujin në mënyrë pra që të ngopemi ose të ngihemi. Prandaj thot, mbani mend shumë mirë. Nëse pranoni disa gjëra dhe nuk pranoni disa gjëra të Zotit, do të thotë se ju nuk i pranoni të gjitha gjërat e Zotit. Nëse do të keni një pjesë të djallit dhe një pjesë të Allahut, atëherë ju po bëni shirk. Ky xhamat është themeluar pikërisht që njeriu të pastrohet dhe të vijë pastërtisht drejt Allahut. Kjo kërkon një vdekje, por më në fund pikërisht këtu qëndron jeta e tij, jeta e njeriu. Dhe një njeri i tillë do të bekohet, ajo shtëpi do të jetë e bekuar, ai qytet do të jetë i bekuar ku qëndron një njeri i tillë. Derisa bejti është vetëm me fjalë, ajo nuk ka asnjë vlerë. Ashtu siç ju t'i thoni 1000 fjalë një njeriu edhe mos veproni, ai njeriu nuk gëzohet. Në të njëjtën mënyrë edhe Zoti i Madhrishëm nuk gëzohet. Zoti i Madhrishëm është sedërmadh i më i madh. Dhe prandaj në këtë kohë kaq të brisht, mos u mrakosni për botën, mos mendoni se si do të mendojë filani dhe filanja. Deri në frymën e fundit jepini përparësi besimit mbi botën. Likësit janë të dy llojshme. Njëra është ajo që ti bëni shirk Allahut, që të nënvlerësoni madhështinë e tij, që të mbeteni përtaç në adhurim dhe në përmbushjen e porosive të tij, dhe tjetra është që të mos përmbushni detyrimet ndaj krijesave të tij. Prandaj duhet që ju t'i zbatoni të dyja këto porosit për t'u larguar nga të dyja likësit. Betimin që keni bërë për t'i dhënë përparësi besimit mbi botën, zbatojeni dhe përmbusheni. Studioni Kuranin famëlart me vëmendje dhe falni namazet e 5 vakteve dhe asnjë porosi të Zotit mos e shmangni. Mbani pastër edhe trupin edhe zemrën, mos kini zili, lakmi ndaj askujt. Këto janë fjalët që duhet i zbatoni. Allahu na bëf që ne ta përmbushim detyrën e bejtit dhe të sjellim ndryshime të pastra në jetën tonë, duke qenë në botë të arrim të japim përparësi besimit mbi botën dhe të përpiqemi për të zbatuar kushtet e bejtit, sidomos kushtin e 10 në cilin ai thotë që ne të zbatojmë çdo porosi të njohur që vjen prej tij dhe prej kalifit të tij, në mënyrë që të në kuptimin e vërtetë të fjalës të bëhemi besimtar dhe të trashëgojmë bekimet e Zotit të Madhrishëm dhe në mënyrë që të shikojmë premtimin e Allahut që ai ka bërë me Mesionin e premtuar alayhi salatu wasalam. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم
ولذكر الله أكبر.